Rritja e pagave ka ndodhur pikërisht në çet fazë. Edhe zakonisht ke pas rritje pagave veç në kohë të fushatës. Bursa për studenta, bursa për ashtu, domethënë edhe me krenar për këtë. E për çaty, domethënë çaty tregoni çka keni bë. S'keni bë investime, e keni lënë mësuesin vet. Para nuk besoj që ka pas kur në presion, nuk ka pas në trajtim më duhur, si më thënë se tash nga qeveri. Rritja e pagave ka ndodhur pikërisht në çet fazë. Nuk trajtohen më mësimdhënësit në përkut fushatave me çuna për dreka darka, rritja ka qenë graduale. M'fal, lutna. Sa ka qenë rritja vetëm drega? Rritja ka qenë. Ju e dini që ka qenë 500 e diçka, tash është mbi 700. Kur ka qenë 500 e diçka? E diun, unë kam shoqën mësimdhënëse. Kam shoqën mësimdhënëse, m'fal. Edhe e di mirë këtë. Keni ul koeficientin që ka qenë para parë prej aleancës në 130 rritje ka pas, edhe buxhetin e pagave që jo vetëm në arsim, po në gjitha sektorët. Ka diku rritje mbi 30%, domethënë të rritjes buxhetit. Është proporcional me GDP. Është proporcional. Jo, nuk është. Jo, që pun të japim statistika. Jo, lutna, veç ta përfundoj. Nuk pajtohen me ato që thonë, domethënë nuk përpara mësimdhënësit janë josh, edhe zakonisht ke pas rritje pagave veç në kohë të fushatës. Domethënë kur është rrit presioni. Tash në fakt rritja as nuk është premtuar. Jo, keni avancuar. Kena pas rritje. Bursa për studenta, bursa për ashtu, domethënë edhe me krenar për këtë. Se nuk i kemi bë tash në kohë të fushatës, po i kemi bën vazhdimsi që sa vite. Kemi skemat bursave që nuk kanë qenë më para fushatës komunale. Keni pas veç bursat elitare, tash i keni bursat për STEM, i keni bursa për minoritete, i keni bursat për ata që studiojnë. Faleminderit, Arsem, koha e honës. Urdhna. 30 sekonda të tokë. Për këtë na dosh më për bursa jepin institucionet për ekselencë, për arritje, Ministria e Arsimit është për politika zhvillimore të arsimit. E për çaty, domethënë çaty tregoni çka keni bë. S'keni bë investime. Buxheti fillimisht në 2021 ka qenë 4.8 e GDP-s të shtetit ton, sot në 2025 është 4.0. Kemi shproporcionalisht ulje të buxhetit për arsimin dedikum buxhetit, domethënë për arsim. Prandaj mos më thuaj që ka rritje proporcionale me buxhetin duhet me pas, jo rritje veç kështu. Përndryshe, inflacioni, kriza financiare e keni lënë mësuesin vet, duke mos ja rrit pagën, duke mos e mbështet. Koha tash mos i ndërhyni arsimit. Mos i ndërhyni 30 sekondat e vet, për mos ju ndërhyj as juve. 30. Se përket trajnimeve, në fakt, ju dini që deri vonë ka pas trajnime të pa organizuar. Janë moj trajnime ka 2-3 herë, një trajnim nuk ka pas. Tash jo veç në qeverin tonë, po tham, kjo ka filluar më herët, për me qenë sinqert, ka filluar më herët si proces, po ka për çdo vetë përditësohen trajnimet që janë të nevojshme varësisht prej kërkesave reale. Sa mësimdhënësi keni trajnuar? Ka me qindra mira me. Jo, qindra mira. Fal, apo më pret, pra nëse po do me statistikat. Do thot për nëse doni veç veç ta 0 euro i keni dedikuar. Derisa të gjend, Teuta e kërkoj fjalën, falni, Rendi është Teuta.